Adoleshenti që mbeti plagosur mbrëmjen e të dilës në Korçë pas sherrit me disa bashkëmoshatarë të tij, vijon të jetë në gjendje të rëndë shëndetësore. 14-vjeçari u transportua në orët e para të mëngjesit të së hënës në spitalin e traumës në Tiranë, ku është duke luftuar për jetën. Për ngjarjen, policia ka shoqëruar në komisariat dhe ka marrë në pyetje 10 të mitur të moshës 13 deri në 15 vjeç. Ata kanë dhënë dëshminë e tyre në pranë të psikologëve dhe prindërve, ndërsa do të jetë prokuroria që pas hetimeve do të caktojë përgjegjësinë penale për secilin prej tyre. Sherri mes adoleshentëve ndodhi mbrëmjen e të dielës rreth orës 21 në lagjen numër 12 të qytetit. Ata u përplasën fizikisht duke përdorur mjete rrethanore, por edhe sende të tjera që i kishin me vete, si doreza e shufra hekuri. Në sherr u përfshin të paktën 30 adoleshentë. Sipas të dhënave nga grupi hetimor, konflikti ka nisur mes dy prej të miturve në rrjetet sociale për një ofendim. Të dy janë takuar të shtunën në 7 tetorit dhe janë zënë mes tyre. Një ditë më vonë, në takimin që kishin lënë, ata kishin marrë me vete edhe bashkëmoshatar të tjerë. 14-vjeçari që mbeti lënduar rënd e me fraktura të shumta në kokë si pasojë goditjeve të mara, nuk ishte protagonist në këtë ngjarje, por shok i njërit prej adoleshentëve që nisën konfliktin. Në zonën ku ndodhi ngjarja nuk ka kamera, ndaj edhe zbulimi rrethanave dhe autorëve që plagosën në rënd bashkëmoshatarin e tyre, pritet të jetë jo i lehtë.